Dhe sfida vazhdon fuqishëm tani me kuzhinën italiane. Unë jam me Conchetën, për cilën kam garancinë maksimale që do të na gatuaj në pjatë super të shijshme, sepse shqiptarët e duan shumë kuzhinën italiane. E kam parasysh se kam burrin shqiptar që e vlerëson shumë kuzhinën time italiane. Ti gatuan shpesh, Conchetën? Atëre, unë jam përveç profesionit, që jam mësuese, jam edhe nuse, jam edhe nenë, edhe detyrimisht edhe gatuaj. Fantastike, në fakt, pra Conchetën është këtu, sigurisht profesioni i saj është mësuese, por është administratore e një shkolle italiane në Shqipëri dhe do të flasim gjatë gjithë të rrugës për gjitha këto gjëra. Tani rikthehemi pak recetës. Po, patjetër. Për të treguar edhe një herë se cilët janë përbërësit që na duhen për ta realizuar atë. Po. Atëherë, si thash, unë do përgatisa një pjatë makarona me pomodorini dhe barzilok. Ingredientet e përbërëse janë pomodorini që vinë nga krajina e Italisë Sicilia, nga Sicilia, janë pomodorini di Pakino. Pastaj kemi barzilok, barzilok është nga krajina e Liguries, e Genova, nëse keni dëgjuar për pesto alla genovese. Patjetër, është kaq i famshëm pesto. Edhe një përbërëse shumë të rëndësishme është udhër, që ka shumë cilësi ushqimore të larta, të mirat. Kështu që do të gatuajmë një recetë që unë besoj pëlqen të gjithëve. Bëhuni gati me ne, bashkë me Conchetën, ta gatuajmë së bashku. Nisim me një herë, unë ndërkohë po shoh pak të supën e edhes me thjerëza, se duhet ja kemi me rakë. Aroma është fantastik. Aroma është shumë mirë, se na thot pastaj ma ngjitët supën, ma dogjët supën, që të humbisja do kujdesemi. Ndërkohë unë do filloj edhe për supën. Filloj me udhërën. Dhe sigurisht kjo sfida bëhet edhe më interesante kur mendon edhe dhuratën e cila do të shkojë në fakt në duart e njërës ose të Edës ose të Conchetës, se shoh që do të jetë një nga ato sfidat e vështira për të dhënë trofeun. Një Nutri Express nga Bisi TV, sigurisht për të patur gjithmonë atë gotën e mbushur me vitamina, me lëngje të freskëta, frutash dhe jo vetëm, do të vi sot si dhuratë. Natyrisht edhe ju që po na nisni nga ekrani keni fatin të merrni dhuratën tuaj nga Atom Computers, duke dhënë përgjigjen e saktë për pyetjen kush ka qenë presidenti i parë i Kosovës. 566-66 për gjithë ju që na shkruani nga Shqipëria dhe 55099 për ju që na shkruani nga Kosova. Shfrytëzoni çdo minutë që pse jo edhe ju të jeni fitues në këtë ditë të sotme. Ndërkohë ka nisur Conchetën, unë po të ndihmoj pak me sobën. Patjetër, atëherë kam nisur duke hedhur çik vaj, vaj uliri normalisht, edhe një thelbi udhë. Për të lëshuar aromën, apo jo? Pa tjetër. Si thashë, udhër, pavarësisht që ka një aromë që ndoshta në bezdi. Ama dhe pastat është e mirë, apo jo? Ka cilësi ushqimore shumë të larta, është antibiotikë natyrore, si që të gjithë e dinin. Tani do merët një gjurë qikë flori, edhe mund të vazhdojmë me prerjen e pomodorinit. Dhe ku pëndes pak dhe këtë në gjërë që nga duhet këtu për makaronat. Tani, ka versionet të ndryshme. Janë pomodorini që presin me thikë, si po bejunë, në 4 copë, ose si bente gjushja ime, nga jugut e Italisë, i shtypte, edhe pastaj i linë të këshu, kokra-koka, të shtupur, por nuk është ambienti për të shtupur, se bëjmë i pisë. Po bëjmë të mirë ashtë? Jam, shumë, shumë. Do më thënë ti në shtëpi, bënë edhe si që të ka mësuar gjyshja? Po, pa tjetër, pa tjetër, se guzhina trashgohet, ka lidhje me kulturën e njeriut. Ndërko, unë mund të themë se ka marrë edhe kulturën shqiptare. Do të pyes për këtë, ka shumë vite këtu. Unë jam kurioze të di cila ka qënë arsyeja kryesore që ti ke ardhur në Shqipëri. Ka qënë puna, dashuria, qëfar të bëri që të vishë në Shqipëri dhe të mos i këshmë? Atëre, si thashë, para 20 vitesh, më shumë se para 20 vitesh, u lidha me burrin tim në Itali, kur ishim nxënës në universitet. Edhe prandaj, arsyeja është thjeshtë dashuria. Ka qenë dashuria, edhe kishim dëshirë të formonim një familje, u bashkuan idealet tona, edhe pranuam sfiden të jetonim në Shqipëri. Si të zhdukur në fillim, kur mendove që jeta jote tani do të vazhdonte në një vënd që nuk e di e kishe vizituar më parë? Atere, una erda në Shqipëri për të parë në vitin 99. Pastaj erda edhe me prinderit të mi në vitin 2000.
kisha qenë më përpara në Shqipëri. Normalisht Shqipëria nuk ishte Shqipëria e sotme. Shqipëria ka zhvilluar, e shtecur shumë përpara, por kur erdha këtu për herë të parë, s'te pas ka pëlqyer më duket. Sa po kisha vizituar një shkollë dhe për faktin që kisha shumë vite që punoja në Itali si mësuese në Filorën. Shpreva një dëshirë që ishte të hapja një shkollë. Edhe kështu mbas shumë vitesh e realizova këtë ender. Edhe ndjem shumë krenare se u bashkova me unë jam një themeluese nga të shkollës, jemi tre. Italiane jeni të tre? Jemi të tre italiane, jam mësuese me shumë përvoje në fakt në profesionin tonë. Edhe ndjem shumë me fatë që u lidha me këto dy vajzat, kolege, Mikesha. Dhe realizuat? Edhe realizuam, po. Një shkollë e cila vazhdon sot e kësaj dite të japë frytet e saj, të edukoj shumë nxënës. Dhe kjo është arsyeja e dytë që ti fillove ta konsiderosh të bukur jetën në Shqipëri, apo jo? Duke e zhvilluar dhe profesionin tënd. Normalisht se u ambientova, arrita ta vlerësoja gjitha pjesat e kulturës shqiptare. Ndjem pjesën e qytetarisë të Shqipërisë, sepse jam pjesë aktive e kulturës e jetesës shqiptare. Fëmijët tonë janë italo-shqiptare, por më shumë më themi se janë shqiptare, se këtu janë rritur, këtu janë duke u arsyetuar. Dy fëmijë? Kam dy vajzat, Agnes dhe Francesca. Që ne i përshëndesin dhe po që gatuan gjithmonë gjëra shumë të mira nga mamaja. Ndërkohë, unë po shoh pak vazhdo të shoh këtë jemi super, gati, edhe këtu tani ka filluar. Tani edhe pomodorini janë gati. Janë mjaftueshëm kaq apo jo? Nuk ka nevojë të presim të gjitha. Edhe nëse mundem, ndoshta këtu do gjej një lugë prej drurit. Ja ku i ke të gjitha mjetet e punës, çfarë të duhet, mund ta kërkosh? Po. Edhe një tas të vogël. Patjetër, ja ku i ke tasat, shikoj zgjidh atë që të duket ty i duhuri. Eccolo qua. Ja, i kemi dhe këto këtu. Okay. E gjetë si në shtëpinë e saj. Po, pa tjetër. Ndërko kjo punë të merë gogja kokon, që ta? Atere, si thashë, po, e realizova endrin duke hapur të shkollën me kolegët e mija, dërsa, më falni, e kemi për ta të pak. Po, pa tjetër, ja. Se unë të marrë më abet dhe të lutoj pak. Po, pa tjetër. Po, nuk është qëllimi që të humbasim, qëllimi është të fitojmë. Jo, qëllimi është të fitojmë edhe do të fitojmë, pa tjetër. Unë e ula në zetësi, një aftueshë. Ndërkohë shikoj që dhe tjerëzat e edës janë ngati. Kështu që vazhdojmë dhe gatuajmë recetën tonë. Edhe kështu po thoja se jeta ime është përmbushur me profesionale, është tepër aktive për faktin që jam si theti administratori e shkollës. Edhe mësuese se vazhdon e zhvillon edhe të profesion. Dhe ko makarona, nësë duhet i vendosin të zje? Makarona edhe pak, edhe pak, të zje uj. Ndërko, Konçeta, sigurisht jeta jote ka ndryshuar këto vite edhe për mirë, duhet të në, apo jo? Duke patur shkollën, duke zhvilluar profesionin tëndë. Po, pa tjetër. Me gjitha të, është një pjesë e vështirë, ashtu si kur se e da të regojt pak të vartë, merësh me fëmijët, i edukosh në atë fazën 0-5 vjetë që është pjesa ku kryohet personaliteti tyre, ju më pas i merëni në një fazë tjetër, kur ato fillojnë të edukohen, apo jo, dhe arsimohen. Në faktë, ne e marim fëmijët nga mosha 6 vjeqë, e themi se familia është baza që edukojnë fëmijët, ne mbështetemi edukatën e familjave, përpiqemi të japim një edukim integral, që do të thotë që nuk zbatojmë vetëm programe ministeriale që janë italiane, në gjuhën italiane, normalishtë, por përpiqemi të mbështetemi vlerat e familjave, edhe ti potencjojmë, të fuqizojmë me përvoje të ndryshme të jetesës. Dhe? Mund të themë se pika jone e fortë është që të... E këmi mi blokë, skuzate. Jo, s'ka gjë, qëtu që... është normale, me gjitha të, pra pika e fortë është në i farë mënyre këta të rritën si qytetarë.
Po, si qytetarë, për fakti që ne kemi mundësi për të përkushtuar fëmijëve një nga një, individualisht, duke respektuar individualitetin e njeriut, e çdo fëmije. Është shumë e rëndësishme, se ndonjëherë mendohet që kemi për të plotësuar, për të mbaruar programin, por fëmija nuk është notë, fëmija nuk është programi, fëmija është një botë që ka për të përshpërthyer, është plotë me kreativitet, plotë me inteligencë, plotë me... Me talente. Me talente. Se zbulon një dhe talente. Thjeshtë e kemi për të respektua ritmin, ritmin naturale e çdo fëmije. Pra kërkon shumë për kushtim, besoj edhe kur ikën nga ambienti i punës, ti sërish mendon për atë që do të ndodhë nesër. Me këta fëmijë, me gjitha të jam kurioze të di për gjuhën tënde shqipe që e fletë kaq mirë. Si ka qenë përvoja për të mësuar shqipen, sa të vështirë dhe të lehtë ke pasur? Unë në fakt, tani e kam humbur pak shqipen, sepse praktikoj më shumë gjuhën time. Në shkollë, se në familje fliste dhe shqip. Fal profesionit, po. Në familje, në fakt, flasim të dy gjuhët, edhe italishtën edhe shqipen. Unë kisha filluar të mësoja shqipen që nga Italia, duke kërkuar burit një gramatik. Po, pra njëse vetë njërë, personalisht. Po, autodidakta, kam qenë autodidakta, pasaj sa po erda në Shqipëri, fillova me një kursum, një mujore, pasaj jetë e përdiqme më ka ndihmuar shumë. Dhe nuk e pas ke patur edhe shumë të vështirë, pra pas një periudhe disa mujore ti filloje të komunikoje dhe të kuptoje shqip. Po, ishte një nevoje të komunikoja e lirëshem, të isha autonome, e pavarur. Shqipja është gjua shumë e vështirë në faktë. Po të angrej pak temperaturë. Po, faleminderit. Por në faktë, arsyeja që më... Më shtyr për të mësuar gjuhën, ishte aqe fortë, si thashe dhe këtu thjesht për dashuri. E që bën dashuria, të vendos për balë sfidave. Nuk ka qenë vështirë gjuha, plus që duke mësuar, duke studuar edhe latinishten, edhe gjermanishten, gramatika është përbashket, janë gjera shumë të përbashket, prandaj nuk e pata të vështirë. Edhe pata vështirë, po si... Edhe në shkollën, më falë, edhe në shkollën tonë, në të cilën kemi tipologjia të ndryshme të familjave, kemi familjet italiane, familjet shqiptaret, italo-italiane. Zhvillojmë programet si thashë në italishtë, por kemi edhe orë në Shqipë, sepse shkolla është miratuar nga Ministria Arsimit të Shqipërisë. Dhe një pjesë të fëmijëve janë shqiptarë, apo jo? Edhe kultivojmë të dyja gjuhët, sepse për ne është një shtesë, është një pasuri. Dhe, naturisht, fëmijët pra edukohen që të vegjël, kuptoj unë, edhe me gjuhën shqipe, por edhe me gjuhën italiane. Po, pa tjetër. Që në vogëli. Edhe shumë bukur është të shikosh fëmijët në këtë periudë, jemi në fund të viti shkollor, fëmijët shqiptare që kanë ardhurë. Pa ditur fare italishten, tani komunikojnë e kuptojnë normalisht edhe komunikojnë shumë bukur, shumë mirë, me fjalit të plota në italishtë. Dhe kjo është e lumëturi më vete për ty? Unë ndjem shumë e lumëturë, e gëzuarë, me knajsi, edhe sepse kam 20 vite në arsimit, ndjem gjithmonë si kur jam për herë e parë që jam merë me fëmi, më japin shumë fuqi të brendshëm. Po vajzat e tua, flasin më shumë shqip apo italisht? Atere, vajzat e mija duke ndjekur një këshillë nga një pediatre italiane, janë bilingue, do të thotë që flasin shumë mirë edhe italishtën edhe shqipën. Me babin e atyre, kam folur gjithmonë shqip. Gjithmonë? Me mua, gjithmonë italishtën. Që të ndimon të vetë ty, apo jo? Po, pa tjetër. Tani janë vajzat e që në korregjojnë, kur flasin në gjuhën tjetër, edhe me ca gabime, me tekstin e gabuar. Sa vjeqa vajzat aktualisht?
Atëre, goca e madhe është 16 vjeç, është viti parte... Që ka e rritur! Edhe Anjes është të klasë 5. Në klasë të 5? Po. Shtu që dato janë në një fazë të rëndësishme, apo jo, të jetës të tyre? Shumë të rëndësishme, unë përpiqem të jem prezente, pavarësisht që puna më kërkon shumë oret pas jashtë shtëpisë, por janë pjesë aktive të jetesime, sepse le koinvolgo, më ndjekin shumë në profesionin timë. Do jenë ato ndoshtë administratore në të ardhmen. Për kundra si, më japim këshilla, më propozojnë si ndimë se ndo njëherë. Ja si mi kesha, apo jo vajza. Kur vinë të shkolla, më thojnë gjithmonë, mami, të ndimoj, më thuaj për çdo gjë që ka për të bërë, jemi këtu gati. Edhe sepse pastaj, anaj kundër të medaljes. Shiko dhe shprejtë Shqipi ka mësuar, anaj kundër të medaljes. Shumë mirë, Konçeta. Do njerë, ka një farë, në një farë mënyrë ka qikë gjelozi. Vërtet? Se, po, unë po dëgjoja që a thoshte Eda për para. Ne në familjen tomë jemi pak posesive. Edhe kur kam shumë fëmi që të përqafojnë, të falenderojnë, e shofë shikimi që këshu. Shofën kështu. Mami ka dhe fëmi të tjerë që duan po ka i shumë. Po s'ka rëndësi, është thjesht pasuria, është bukur të tregojmë cilësi të mirat njerëzore, dashuri, mirë kuptimin, e shembul edhe për fëmijët e mi. Pra, shpërndarja e dashurisë shoh që është një nga gjërat më të rëndësishme që ti e ke. Po ama, jam kurioze të di, kur thua të dua Shqip, apo t'i amo? Atëre, ke prekur një diçka shumë të rëndësishme, se kur lindi vajzën e madhe, unë normalisht të flisja me gjuhën e zemrës, edhe... T'i amo. Kur i thoja... Mami, të do shumë, të duhe shumë, më duke i sikur nuk e kisha thena asin gje. Sikur nuk e shprejnë. Po pra, prandaj përgjigjën e more, besoj. Ti amo, janë disa gjëra që nuk ndryshojnë, do me thënë, si do që tjetë edhe pse je shqiptarizuar me kaj shumë vite. Pra, dërko unë kam edhe pak krip, të kuj makaron që të flasim dhe për recetën, se... Ndërko pomodorinit janë aty, duke... Atere, pomodorini janë po thuaj gati, mua më pëlqenë të mbajnë pomodorini pak të gjallë, jo shumë të pjekur, se duhet të jetë një pjatë, një recetë me përbërësi të freskëta, jo të pjekur shumë. Prandaj, themi se jemi gati, edhe këtu mund të fikim edhe... E fikim e njëherë. Këtu. Ja. Dhe vazhdojmë vetëm me makarona. Po, unë do laj pak duartë. Të cilat zjen me një herë. Dhe sigurisht është njën nga ato recetat e thjeshta me pak përbërës. Dhe që leta zgjënden edhe në tregun shqiptar, edhe spagetit, edhe pomodorinit, edhe hudra. Sigurisht edhe në rrasin konkret kjo ishte? Atere, këtu kemi barzilokë. Barzilokë. Që në këto periud përdoret shumë, unë kërë erda në Shqipëri, para shumë vitesh, njëra nga guzhina që më mungonte ishte barzilokë. Vërtet? Sepse nuk ishte si perimet e ndryshme, si asparagji, si arginaj. Tani janë të tërë, po. Tani, nga kuzhina shqiptare, qëfar ke mësuar të gatua shumë janë? Tani, kur pranova ftesën edhe për të cilin ju falenderoj edhe njërë... Jo, kënaj si është e jona të të kemi sëtu dhe njemi. Gocat e mija thoshin, o ma qa do në gatua shta një byrekë. Se ti të gatua shë byrekë? Sepse, po, falën në fakte edhe vjerëstime që më ka mësuar, edhe... kërkesës time që kisha dëshirë të mësoja edhe gatimin shqiptar, ka mësuar disa gjellë shqiptare. Byrekun me qëfar e bëm për shumbo? Byrekun mua më pëlqen me lakra. Edhe e hapetet vetë? Po, normalishtë. Bravo, konqeta, po. Filimishtë kisha qik vështirësi, në faktë nuk ishte peci që rrotulonte të peta, po ishte konqeta që rrotulonte. Që rrotulonte. Po, tani...
Ja kam marrë dorën dhe mësuar. Kam marrë dorën edhe kam mësuar. Po çfarë gjë siç bëjmë ne shqiptarët? Si gjë shqiptare, mund të them se ndoshta është rezultati e një miks në çift e kulturave. Ndonjëherë unë e përzjej edhe ingrediente, ndonjëherë e përzjej... E bëm pak me stilin pak, e konçetës, pra. Me stilin e shtëpis tonë. E shtëpis. Ton, por tava shqiptare i përdorë. I përdorë, i përqenë. Do po, më thënë? Në kone fundit jam duke gatuar shumë pak, është vretja që më bej vetën time, por përpichemi... Je një femër në karrierë, qëtu që ndollë të gatuar sa më pak? Përpichemi të ndjekim vlerat vëshimore, si në shkollë. Ndërkohë, shoj që u i ka filluar të vlojnë. Po, edhe mund të hedhim makarona. Tani, për të matur makarona, 100 gramë, prezupozojte se janë afërsishtë... Sa që mba ndora? Ka, sa të mba ndora. 2-7-10. Kështu që... Voilà. Ja, shikon, edhe mënyra se si hedhë edhe stili italian është ndryshe. Se si e keni stili një fek? Ja, ne hedhim kështu. Madje dikur dhe i pristim që të mbaroni për shpet. Absolutisht, jo. Pastaj, e mësuam që makaroni duhet jetë kështu. E soprattutto al dente, do të thotë jo të zirë shumë. Edhe al dente nga italianët e kemi përvecuar, sepse... Unë baj mëndë edhe ka shumë e ndesot kësa di që ne i do makarona shumë të zjera, por varianti al dente dhe pasta dhe shumë lojshme italiane në kanë bërë që ta ndryshojmë ndoshta pak stilin. Po, edhe sepse ka një arsye se tretet më shumë, kur makarona nuk është të zjera... është al dente. Kur është al dente, tretet më shumë. Qëtu që ka disa arsye për t'i gatuar të tila. Ndërko, qëfar preferon t'i vetë shumë që e shion shumë nga kuzhina shqiptare? Jo ato që gatuan në një, po të shfarë hame qef? Atere, pyetja e duhur në këto periudë, mua më pëlqenë shumë japrakë, pavarësisht të që nuk jam të mamë shqiptare, ndoshtë janë balkanike, por... Po të shqiptare të kemi gatuar nga hera, këshu ishë... Me gjete e rushit, e rushit, benë me orizë, me kokramishit, me eza, me nane. I kam berë, jo, tani, si e bej unë, normalisht nuk janë në lartësi se si e ven vjera. Jo, po jam e bindur, ka shumë sa e dashke ti Shqiprin, sa dashke bashkëshortin, sa dashke shkollën, sepse nga dashuria të gjë mund të bësh shumë mirë, apo jo? Po, është e vërtetë, edhe dua të theksoj se edhe në shkollën tonë, japim shumë rëndësi edhe momentin e mensës. Në lidhjen me ushimin, duke ndjekur tabela ushimore, duke vlerësuar çdo ditë një ushim të ndryshem, duke respektuar kilokalorie. Vërtet, pra ndishtë një regjim ushimor shumë të kujdeshëm dhe të shëndetshëm. E detajuar, po, pa tjetër, për shembul të shkolla jonë janë të ndaluar, përpichemi, të ndalojmë ushqimi fast food, patatina, japim gjithmonë këshilla përsa i përket ushqimit të mëngjesit. Fëmija kur vjen në shkollë të pa ushquar, ne i kuptojmë direkt, sepse është si i përgjumur, është pa vullnetë, por ndo njerë nga të rohet duke vlerësuar atë fëmi si një fëmi që nuk ka dëshira, është një fëmi që nuk reagon, dëmbel, dërsa është faktori kryesorë që të japim, i themë gjithmonë fëmive, karburanti, makinën për të ecur fuqishëm. Në menë se japim rëndësi edhe edukatës, në qdo aktiviteti që në zhvillojmë, japim shembul duke respektuar edukatën të familjes, si thashë, por duke pretenduar një sjeljen të duhur. Atere në mensë ka ca regula të sjeljes. Të cilat janë shumë të rëndësishme për të mësuar nga fëmijët. Dhe makarona tani po zjen mirë në variantin al dente, sepse të tila na duen për qënë receta originale, më duke sikur po thua se... Janë gati, tani janë për të kuluar. Kemi vetëm pjesën e fundë, po e vendosë t'i gani, do t'a duhet t'a vendosim në zjarra, po jo, unë po të ndimoj, po pa tjetër. Faleminderit. Për t'i kuluar makaronat. Miles. Voilà. Ja. Do t'a një do t'i hedhin në t'i gani?
Po, pse jo. Edhe në tigan direkt, po, të nuk në duhet. Okej. Andaj të pyeta, si është stili ytë, Conchita? Po, unë këtu e jedhë gjithmonë në tigan direkt. Super. Dhe, tani që kemi zirë makaronat, po thuaj se jemi edhe në fund të recetës, apo jo? Jemi po thuaj në fund të recetës, duhet pak të trazojmë pak... E kemi ndezur zjarin, apo jo? Shumë mirë, spagetti normalisht të përdoren me këto pomodorini, trazohen, mirë. Dhe fillojnë marin atë shijen përfundimtare. Ndërko dhe thjerëzat i kemi gati, mishin gjithashtu, etës do t'i duhet vetëm të bëjë servirjen. Ndërko me etën, si ka lindur misia juaj, Conchita? Atere, në faktë, ne u lidhem falë punës, midis institucioneve tonë. Puna pra ju ka njohë? Puna, po, sepse nga shkolla jonë, te kopshti edhes shkojnë dy mësuese italiane, që më falë një, se tani do bëjmë pak gjimnastikë. Ashtu. Okej, unë jam përthuaj gati me pjatën. Ja dhe i da me Florin Erdë. Nuk duhet për të... Nuk e besoj. Kemi dy mësuese italiane të shkolla të kopshti jedës, që japin në italishtën kalamari. E anë më këte, Conchita? Po, të vigjen. Jemi mikesha, do me të një, edhe këshu u bëm mikesha. Mikesha dhe bashkëpundore, shumë të mirë. Eta të duhet të pjata për të nga servirur thjerëzat? Pa tjetër, pa tjetër. Urdhëro. Mund të fikim? Faleminderit. Faleminderit shumë. Dhe bëjmë dhe servirën e putët afrë pjatën, Conchita? Eta ka dhe një përqës fundit për të kaluar. Në fakt duhet të kaloj edhe mishin në prënësit thjerëzave. Mishin që ka coptuar pak më par. Pa, është mishin, në fund fare ja edhim. Ndërko dhe Conchita, po bërë servirjen. Ja, i përzim një herë. I data, kam trajtuar mirë supo, naj sa duaj? Ma ke trajtuar me shumë të shurje. Ok, se kësha me merak. Dhe konkurentë, fare, njëra bënë makarona. Shiko që farë svida, Flore. Nuk ti do më thë. Po, supa ime është e shkëllqyar. Do të shojmë, do të shojmë. Unë e dua shumë supën time. Po, si të duket makaronat e tjetërës? Si të duket pasta dhe Conchitas, hë njërë? Po, më falë, ku është juria? Juria, ja, nuk më jafë me... Ah, okej, dakord, atëri ti do provosh makaronat e mija. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe do t'japë notën. Kujdesi dhe se duhet të shkëllqejmë e ta. Po, pra. T'jedhemi qik piper, apo nuk duhet? Prit në fund. Në fund. Ta pastrojmë pak pjatë. Për fëmijët, nëse do t'ishte për fëmijët, nuk duhet piper, apo jo e ta? Jo, nuk duhet. Madje, receta originale ka edhe udhër, por që neve nuk ja bëmë fëmijët. Por e ta, vërtet, është drejtëresh kopsi, për kjo nuk do të thotë që do gatuaj për fëmijët. Unë duha letër. Pa tjetër, ja, do të nëmojë... Një herë tani, për dëra. Tjedi dhe me një këshëta zbukurojmë një qik me lullë me gjërë. Më përqenë kjo sfida në dyja kështu, duke dhe në maksimumit, na e pëndi një sfida më të vështje, po t'ishte njëra me do, po të zhëbëm një kështu, se na munduat, do me të. Njemi të dyja shumë të zonja, mos pretendo. Jurit të mkelojnë një pak juri së do makaronat? Urdhëra. Okej. Juria vendimtare, je verdiktin final. Okej, unë duhet të them që si pas dëshires, jo për shkollat, jo për kopshtet, mund të shtoni edhe pak spec djegës. A, sa më dhe ishte një pak spec djegës. E theksoj, jo për shkollat, jo për kopshtet. Për Florin, për shumbo? Da bëjmë shusë italian. Perfekto. Ha, mërë, Florin, që do të thuash, qëfar në të do të nga vendosësh? Italiani, sonë buoni. Per, mangjare. Mangjare dhe si të në përgatuar, e pare makaroni. Super. Okej, notë 10 me flamur. Me yjet? Me yjet? 10 me yjet. Me yjet? Flamurin e kam përgatuar. Një minuta njësë, duhet i bëjmë një fotografi kësaj, se është shumë e bukur hajtë se bëm bashkë. Po nuk do të aprish. Se në rodi. Ja. Okej. Nuk do të aprish, super, ma sërrit në ndjen, ja dhe da marrë kështë pa e prishur. Dare të aprovoj pagjurria. A, të rriqen. Jo, Stella, ti nuk duhet a unë bështu. Super, seriosisht. Unë dhe thashe vjullim që sfida shumë e vështirë. Dijon, po së mur të abonë një aftë të mbaj njëra, një aftë tjetra këtë Nutri Expressi. Po, të mbaj një të kopti. Ose të mbaj të dyja, të përdojnë një për dy. Në këtë rast të kohemi edhe pima të lëngun e mëngjesit. Lëngun e freskët të mëngjesit. Dhe shkolla jo në buzhinjere italiane do të blerëson të shumë. Në këtë rast. Oke, atë të them, po jo se gatoj jeda me mua, po supa është e mrekullushme. Më vjen keq që kënë qëta. Mua më vjen shumë mirë. Më shkërë të supa. Jam i si ajë të temë. Ka kompromis,
Luis, ka një kuptim. Që që trofeut në vendosim kështu këtë Nutri Express. Ishte shumë kënaqësi që ju njohim, që kaluam një kohë të bukur. Gjithashtu. Që shohim që ka njerëz që vërtet investohen për këta fëmijë tanë që të rriten të shëndetshëm dhe të suksesshëm në jetë. Faleminderit shumë dota që ishit me ne. Faleminderit edhe ju miq që ndruat me emisionin në shtëpinë tonë. Sigurisht ka reklama dhe kthehemi sërish pas pak.